Mirë mëngjesi. Si jemi? Mirë. A gjithë pa demi që shështë? Mirë shumë. Edhe kësa e rade. Shëbime sa dusha, prej njave në kalume kemi pas urologjina, për jo? Po, urologjia, kemi full pak për infekcionet e kanaleve urinare, kemi pas edhe veshkët, i kemi pas edhe IVF-in, ndërsa kësa e rade kemi me full prap për gjigantin e spitaleve private a gjithë pa dem, po për departamentin e ortopedis dhe traumatologjis. E fokusi kryesori mjekve ortoped është të bëhet trajtimi i pacientve që ka lëndime të ndryshme të eshtrave dhe anomalive të ndryshme, lëndime në kyç, në ligamente, në inde tjera mbështetse, ndërkaq traumatologjia është pak ma specifike, nuk mirët me lëndimet si që mund me qeni ashtë dhe më thonë, si ligamentet e këtu, po dhe thotë, jënë rase cilat njerëzit kanë mujtë me pësu aksidente apo nga dhunat e ndryshme. Mirë po për me pasë, që ka nga këshilon doktori Ajan Kileq, e ndikim storjen. Hajë, të shkojmë, së ta mod. Aktivitetet sportive mund të jenë shumë të dobishme për shëndetin tuaj, por këto përfitime, ndonjëherë mund të jenë edhe negative. Të tila si një dëmtim në nyje, ligament, gju apo edhe pjesë të tjera të trupit. Ashpërsia këtyre lëndimeve mund të jetë nga më e vogla deri në ato më serioze. Këto hynë edhe rastet kur ndërhyrja kirurgjikale është e domosdoshme. Dëmtimet mund të shkaktohen nga praktikat e varfrat të trajnimit, pajisjet jo adekuate, teknikat e thjeshta, por ka raste kur ato evidentohen edhe si aksidente. Shumë pacient kërkojnë kujdes në departamentin e ortopedis në spitalin Agji Badem, dërsa shumë nga ndërhyrjet kryen edhe nga doktori Ajan Kileq, eksperienca e të cilit është dëshmuar në këtë fush. Kam filluar të praktikoj ortopedin që nga vitet e 90-a. Pra, jam i vjetër në këtë fush. Pra pa vetës kam një ekip. Disa për e tyre janë të specializuar për mjekësin sportive, disa për shpin dhe të tjerët për këmbët dhe kyçin e këmbës. Agji Badem, huge name and a huge experience. I believe Agji Badem është një emër i madh me një eksperiencë të madhe. Unë së pari besoj eksperiencës. Askush nuk mund ta ndryshoj apo zaventoj eksperiencën, as me makinat dhe pajisjet më të reja. Ne kemi staf të kualifikuar dhe teknologjinë e fundit. Kemi një zinxhir të spitaleve të cilët janë të specializuar në shërbimet e tyre. Ne si spital në këtë rrethin, pra në taksim, jemi të ri. Përderisa spitale tjera të Agji Badem bëjnë onkologji, disa vetëm mjekësi sportive, por këtu kemi koncept të ri, i bëjmë të gjitha. Pjesa më e madhe kujdesit ndaj pacientit kryhet përmes operacioneve kirurgjikale, ndërsa pas kësaj ndërhyrjeje, ekziston edhe faza e rehabilitimit. Ne të gjithë jemi kirurg, merremi me trajtimin e pacientve të cilët kanë lëndime të nyjeve dhe indeve tjera mbështetëse. Përveç ndërhyrjes kirurgjikale, pjesa me të cilën merremi është edhe rehabilitimi apo trajtimi i tyre në bashkëpunim me specialistët e fushave të tjera të mjekësisë. Ne përgatisim pacientin t'i kthehet jetës normale dhe profesionale. Procedurat minimalisht invazive dhe pa dhimbje. Përveç ndërhyrjeve të tila, është fusha e ortopedisë të fëmijëve të cilët lindin me anomali të ndryshme, disa për shkaqe gjenetike e disa pa ndonjë shkak të njohur. Në këtë spital këto raste asnjëherë nuk janë lënë pas dore, pasi ato përfaqësojnë markën e këtij institucioni. Thank God there is a small number of... Faleminderit Zotit që është një numër i vogël i anomalive në duar, të cilat janë të lindura. Një në 20 fëmijë lindin me një ndryshim të dorës, por ne ballafaqohemi me disa prej tyre. Shembull, anomalia e quajtur sindaktali, atëherë kur gishtat janë të bashkuar mes vete, do të thotë gishtat kanë dështuar të ndahen mes vete. Ndryshimet e tjera kongjinitale janë edhe të tjera. Rastet kur kemi një gishtes i njërë si polidaktali,
Këto ndryshime ndodhin gjatë zhvillimit të fetusit, atëherë kur gjymtyrët e sipërme duart formohen në mes të 4 dhe 8 javëve të shtatzanisë. Në këtë periudhë kohore, shumë hapa janë të nevojshëm për të formuar krahun dhe dorën normale. Nëse ndonjë nga këto hapa të shtojnë, atëherë mund të pritet një ndryshim i dorës kongenitale. Ekstremitetet e tjera mund të përmendim edhe çrregullimin që shkakton kulbën jo normale të shtyllës kurrizore. Lëndimet sportive janë të natyrave të ndryshme, por cilat janë më të shpeshtat? Sistemi skeletor, ndrydhje në kyçin e këmbës, tendosje, dëmtime në gjuhë. Këto janë lëndimet më të shpeshta të sportistëve. Atletët profesionistë duhet të jenë të vetëdijshëm për programin e trajnimeve dhe këshillave të nutricionistëve. Ata duhet të jenë të kujdesshëm, të kenë koncentrim për disa luaj në fushë, sepse e dim që sporti është një fushë e madhe, ka të ardhëra të shumta, por këshilla ime mjekësore është që të jenë të kujdesshëm. Pacientët me traumatologji, për dallim nga ata ortopedik, ka nevojë për kujdes dhe trajtim urgjent, pasi lëndimet studiohen në detaje, sepse shkaktohen nga aksidentet apo dhuna. Nëse do të isha në situatë të njëjtë, nëse do të isha në këmbët e një sportisti, do doja të bëja ushtrime. Si që dim, në gjithë botën ka shumë trajnerë të mirë, që japin programet e mira të ushtrimeve, të cilat japin fuqi, durim dhe shkathësi. Tani kemi doktor specialist të cilat rekomandojnë ushqim të mirë, japin vitamina, qindra proteina dhe shumë medikamente tjera, por asnjëherë nuk i rekomandojnë atyre një mënyrë të mirë pro mentalitetin profesional. Kështë të pra spitali Haji Badem Stambol, falimderit që më shprej se shojmë përsëri këtë sorje në blokun e shënimeve pas rreth gjysëmore.